Në emër të Allahut fillojmë, për i ti ndihmë, falje dhe zemë kërkojmë, për shëndetjet, lëvdatat, Muhammedit Alehi Salatu Salam ja dërgojmë, familjes e ti, shokve të ti dhe gjitha tyre që ecin rrugës e ti deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar dhe shumë të respektuar shikues të emisionit tonë, e keni vërejtur se emisionet e fundit ja kemi kushtuar shkurërzimit, jo për të nxitur në te, jo për të paraqitur si zgjidhjen më të mirë, mirë po për të shpjeguar rrethti, për të shpjeguar rrethonat të cilat shpijen deri te shkurëzimi dhe për të shmangur gjithashtu dhe shkurëzimi, dhe më thonë opcioneve tjera dhe mundësive tjera. Ndërsa, në emisionin e sontëm kemi përzgjedhur që të flasim për arsyet e shkurëzimit. E kemi përmendur në shumë emisione se jeta bashkëshortore është një qerdhe e shëndosh, është një shtëpi e cila synohet, kur ndërtohet, synohet për me qëndru gjatë. Mirë po, nëse qëndrimin e të është bëri pa mundur, dhe nuk ka mundësi të vazhdohet jeta bashkëshortore, atëherë e kemi shkurëzimin si zgjidhje, kemi thonë kur nuk ka zgjidhje tjetër. Mirë po, shkurëzimi në esencë, gjithashtu, një regull tjetër që kemi përmend, shkurëzimi në esencë është i urrejtur tek Allahu. Dhe më thënë, nuk i qasemi shkurëzimit pa ndonjë arsye të fortë. E tash sonte do të flasim për arsyet e shkurëzimit. Do të thotë cilat janë ato arsye të cilat e lejojnë shkurëzimin edhe na mundsojnë përdorimin e kësaj kartele pa bërë gjuna tek Allahu i lartësuar. Fillimisht, shkurëzimi në shëriatin islam trajtohet më tepër si e drejtë e burrit. Do të thotë burri është ai që merr vendim për shkurëzim. Mirë, ai lejohet femrës, dhe më në gruës këtë rast, edhe ajo me kërku shkurëzim, edhe ajo i ka arsyet e veta, nëse janë të mjaftushme dhe të justifikushme si pas fejs, edhe femrës i pranohet kërkisa për shkurëzim. Mirë po, pse Allahu i lartësuar shkurëzimin më tepër e lidhi me burrin, për arsye se burri është më i ngadalshëm sa i përket reagimit në bazë të emocioneve. Dhe duke qenë kështu, atëherë Allahu i lartësuar këtë detyrë ose këtë përgjegjësi ja la burrit në mënyrë që ai të mos nxitoj, të mos ngutet, mirë po shkurëzimit të qaset atëherë kur s'ka qasje tjetër. Atëherë do t'i përmendim disa arsye të përbashkëta, të cilat i kanë, nëse i kanë njëri prej bashkëshortëve i lejohet të kërkojnë shkurëzim, sikurse do t'i përmendim edhe arsyet e gruas, që nëse ekziston njëra prej tyre, atëherë plotësisht ka të drejtë gruaja që ta kërkojë shkurëzimin. Këtë po e them edhe një herë, jo që po nxisim në shkurëzim absolutisht, sepse ne kemi shpjeguar disa herë që shkurëzimi është zgjidhja e fundit ose dera kur nuk ka derë tjetër. Mirë po, me që është kështu shkurëzimi, atëherë cilat janë rastet ose cilat janë situatat në të cilat i lejohet bashkëshortëve, i lejohet burrit që ta ndajë gruan ose i lejohet edhe gruas që të kërkojë ndarje nga burri i saj. Prej arsyeve më të fuqishme është prishja moralisht e njerit prej bashkëshortëve. Sepse ajo boshti kurrizor i jetës bashkëshortore është morali, karakteri dhe fetaria. Për ato pejgamberi alayhi salatu wassalam i drejtohet prindërve të vajzave. I thotë, nëse vjen dikush edhe ua kërkon vajzën, tek të cilni shihni që është fetar, ka fetari edhe ka moral, ka sjellje të mirë, atëherë mos e refuzoni. Atëherë, mos e refuzoni. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu wassalam gjithashtu ju drejtohet meshkujve dhe tregon se katër gjëra e joshin moshkullin për më martu me një femër. Këtu katër gjëra janë jeshia, dhe më bukuria e femrës, prejardhja e saj, pasuria, po dhe fetaria. E në fund, thot, zgjedhën ato që është fetare. Dhe më thonë, është fetare, është e moralshme, ka karakter, ka edukat, e kështu më radhë. Do të thot, nëse humbët kjo bosht kurizor, atëherë, kjo është sinjal se kjo jetë bashkëshortore nuk ka mundësi me vazhdu. Dhe më thonë, nëse burri futët rrugëve të këqija, si kurse është lëshimi ti në prostitucion, në amoralitet zina, apo në pije alkoholike, apo në pije narkotike, atëherë në këtë rast femrës
i rrezikohet jeta nëse vazhdon me to. Dhe nëse ky nuk përmirësohet, nëse ky nuk rregullohet për një kohë sa e sheh të arsyeshme gruan këtë rast, atëherë plotësisht ka të drejtë që të kërkoj shkurzim prej këtij burri për arsye se ky devijim në moral, ky devijim në fetari mundet me ndiku pastaj edhe te gruaja që edhe ajo me ranë të njëjta devijime. E tash për me rrugë gruan në bashkëshortë në këtë rast, feja islame i ka dhënë leje që aja të kërkoj shkurzim dhe të shkëputët prej një burri i cili është i tillë. Në gjashëm është edhe femra. Do më ndodhë edhe femra, edhe pse zakonisht këto prishjet edhe devijimet në moral, zakonisht ndodhin të meshkujt, mirë po, a mundën me ndodhë të femrat, ndodhin. E kështu që nëse një femër, e cila bën kurvri, amoralitet zina, të më një grua e martuar, këtë rast, ose lëshohet edhe ajo në alkohol, ose bëhet e pamoralshme, ose edhe në narkotik, atëherë burri plotësisht ka të drejtë që me ndo këtë grua për arsye se ka humbë më kuptimi i jetës bashkëshortore. Ajo që i ka bashkuar për me ndërtu familjen e shëndosh edhe shtëpinë e shëndosh, morali, karakteri, nderi, fetaria, humbën më, ronë. E kështu që nuk ka mundësi më mu vazhdu, kjo familje andaj edhe ndonë. Këtu gjithashtu përfshihet edhe ajo që e quajnë popullit e natë tradhtia e bashkëshortore, për cilët do bashkëshortë që djenë, mirë po ne kemi përmend që kjo nuk është vetëm tradhti, kjo është amoralitet, kjo është përgjuna më të mëdha, kjo është tradhti ndaj Allahut fillimisht, pastaj ndaj njërit prej bashkëshortëve, e që nëse ndodh kjo prej njërit prej bashkëshortëve dhe tjetri, nuk mundet me përballu, nuk mundet me e përbi këtë që thonë popullit e ne, atëherë nëse në këtë rast gruaja është ajo që është dëmtuar, atëherë ka të drejtë të kërkoj shkurzim, ndërsa nëse burri është i dëmtuar, ka të drejtë të ta shkurzoj gruan e tij. Arsye tjetër është përbuzja e gruas. Domethënë janë disa meshkuj, fatkeqësisht, ka të tillë, të cilët vazhdimisht kanë sjellje përbuese, nënçmuese ndaj gruas. A e fyjnë, a e mallkojnë, a e nënçmojnë, a e trajtojnë në mënyrë jo njerëzore, e nëse një trajtim i tillë i bëhet një gruaj të martuar, atëherë plotësisht ka të drejtë të kërkoj shkurzim dhe të ndahet prej një burri i cili nuk e vlerëson, i cili sillet në mënyrë jo njerëzore me këtë grua. Nga se njeriu ka vlerë, Allah e ka vlerësuar shumë lartë, Allah e ka nderuar, dhe nëse njeriu nuk nderohet prej dikujt, atëherë nuk mundet me jetu edhe nuk mundet me vazhdu jetën normal me të, kështu që i lejohet gruas në këtë rast me kërku shkurzimin, po e njëjta është edhe me burrin i cili nëse ka bashkëshorte që vazhdimisht e fyn, është mos mirënjohëse ndaj tij, është mos përfilse ndaj asaj që i bashkon këta, dhe më thonë, elementeve familjare, atëherë edhe burri në këtë rast ka të drejtë të ndaj një grua të tillë. Prej arsyeve gjithashtu është nëse burri e humb aftësin edhe mundësin për të qenë kujdestar i familjes, sepse burri është i ngarkuar me detyra dhe përgjegjësi ndaj familjes. Qofshin ato në furnizim, në ushqim, në veshmbathje, në vend banim, domosdoshmë sigurimin e vend banimit, të ushqimit vetë. E nëse këto nuk mundet burri me siguru gruas, edhe gruaja e ndin veten të ndëmtuar, e ndin veten shumë të mangët në përmbushjen e këtyre nevojave elementare, atëherë i lejohet që të kërkoj shkurzim një nga një burr i tillë, i cili ose nuk ka mundësi me ja ofru këto detyra dhe obligime që i ka ndaj gruas, ose nuk don me ja ofru, atëherë për mos më dëmtu gruaja në këtë rast, për mos më dëmtu femra, lejohet që ajo të kërkoj shkurzim nga një burr i tillë dhe të shoh pastaj jetën e saj dhe të vazhdoj jetën e saj me ndonjë burr tjetër. Gjithashtu mungesa e burrit për një kohë të gjatë nga shtëpia. Do, nëse edhe pse në shoqërinë tonë edhe në popullin tonë ka pasur raste dhe ka raste kur burri mungon kohë të gjatë. Mirë po femrat ose gratë bojnë sabër, durojnë, presin dhe njëkohësisht edhe ruhen. E ruajnë nderin, e ruajnë familjen, e ruajnë shtëpinë, e ruajnë familjen, e ruajnë gjitha këtu. E nëse femra është në gjendje ta bëjë këtë, atëherë kjo konsiderohet vepër madhështore, edhe konsiderohen vepra të mira. Mirë po, nëse nuk mundet një grua e martuar me jetu pa burrin e saj, ose burri i cili i mungon një kohë të gjatë, atëherë plotësisht ka të drejtë që të kërkoj shkurzimin për shkak të mungesës së burrit. Do thonë, është fjala për ku
të gjatë, burri i cili është larg shtëpisë kohë të gjatë ose nuk interesohet për familjen një kohë të gjatë. Në këtë rast femra ka të drejtë kërkoj shkurzim. Gjithashtu për arsye të tjera, është nëse ndodh të shfaqen tek njëri prej bashkëshortëve sëmundje të rrezikshme, sëmundje vdekje prurëse ose sëmundje gjitse. Tash për të shpëtuar, nëse është prej njëri prej bashkëshortëve këtu, Allahu i rujt të gjithë muslimanët kudo që janë nga sëmundjet, nëse është prej njëri prej bashkëshortëve dhe rrezikon që më uprek edhe tjetri, edhe më dëmtuar edhe tjetri ose sëmundje serioze vdekje prurëse e rënd, atëherë këtë rast i lejohet që të kërkoj shkurzim femra, po edhe burri të shkurzim. Mirë, nëse bojnë sabër këta, edhe nëse e pranojnë njëri tjetrin që të formë, edhe ruhen sipas mundësive, atëherë kjo është vepër madhështore, sepse këto raste që i përmendim ne, që i lejohet femrës ose i lejohet me kërku shkurzim, ose i lejohet burrit me shkurzu gruan, këtu nuk është patjetër, nuk është më mas mirë, po janë raste ku i lejohet që nëse i vepron, nëse i shfrytëzon këtë mundësi nuk ka bëj gjuna. Mirë, po nëse ban sabër, edhe nëse duron, edhe përkundër asaj që e ka të lejuar të kërkoj shkurzim, dhe bën sabër, nuk e kërkon shkurzimin, atëherë kjo është vepër madhështore, mirë po kthehet te vetë personi. Qëllimi është që mos më u dëmtu, qoftë shpirtërisht, qoftë fizikisht, qoftë moralisht, qoftë familjarisht asnjëri prej bashkëshortëve në një jetë bashkëshortore e cila ja rrezikon këto që i përmendëm më herët. Gjithashtu edhe nëse burri i shfaqet impotenca, dhe normal që është e drejtë e gruas që të ketë edhe jetë intime me burrin. Nëse këto se arrin të burri, atëherë i rrezikohet fetaria e saj, i rrezikohet deri i saj, i rrezikohet karakteri dhe morali i saj, dhe ka plotësisht të drejtë të shkëputet nga një burr i tillë, do të kërkoj shkurzim që ta vazhdoj jetën e saj aty ku mendon se mundet me e përballu dhe mundet me vazhdu jetën. Gjithashtu, nëse gruaja në këtë rast, po dhe burri, po ma te për kjo ndodhë të gratë, nëse nuk ka mundësi në asë një mënyrë me e dashtë burrin. Të po s'ka mundësi, janë disa tipa që s'ja dënë zemra. Mirë po ja që ka ndodhë kërëzimi, janë martu mirë po, me kohë ka kuptu që nuk mundët me përpallu, dhe më thonë, nuk ka mundësi asë një pikë dashurie me hi në zemrën e saj për te, e u rejnë, nuk mundët me pa, me synë, atëherë në këtë rast, të më thonë, gjendje shpirtërore e saj, mirët parasysh, dhe për mësë mu thy ajo shpirtërisht, ose për mësë me pas kriza shpirtërore, këtë rast i lejohet që të kërkoj shkurzim. Një rast i tillë ka ndodhë në kohën e pejgamberit, alehi salatu salam, kur gruja e njërit prej shokëve të pejgamberit, alehi salatu salam, i cili quaj Thabit ibn Qais. Erte i dërgoj Allahu të tha, dua të ndahëm prej burrit. Mirë po, gratë e shokëve të pejgamberit, alehi salatu salam, kanë qenë tepër të sinqerta. Edhe pse ka dosht mundo e ka të regu arsyen realisht. Edhe kështu duhet jetë besimtari. Të më thotë, pavarësisht nga të rrejsave, pavarësisht mos pajtimive me njerëzë, qoftë në jetën bashkëshortore, qoftë në jetën familjare, qoftë në shoqëri, qoftë në komunitetin e biznesit, e të punës e kështu më rrejsë, duhet me qenë real. Nëse ka ndodhë një nga të rrejsë, të regohu real dhe të regohu edhe hisën tane, nga të rrejsë, dhe tisa ke kontribunat nga të rrejsë. E kjo grua po vjen të pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe thotë, oj dërguar Allah, une nuk është që shoh diçka ndonjë tëmet te burri im, te Thabit ibn Qaisi, sa i përket anës fetare dhe anës morale. Të thonë për fetare dhe për i moralshëm, vështirësh me ja gjithë shokun. Mirë po, problemin e kam se unë nuk po muj me e pranuat. Të thonë hiqë, s'ma dënë zemrë asë një tru, ma dje dhe nuk muj me e po. Thuhet që ka qeni shumtuar shumë nga pamja dhe nuk do më s'ka muj, të më thosh, thjesht, zemra e saj, shpirti saj nuk ka mujt me e pranu një person të tim, edhe pse dhe më thonë nuk ka pos vrejtje në fetarin dhe moralin e ti. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu selam nuk i thot që nuk është kja arsye, masi qenë ka burri fetar, masi qenë ka imoral shumë, që më dënë të matepër, ja. Vetëm se, i thot, aje e gatshme me ja këthy dhuratën martesore, sepse nëse gruaja kërkon shkurzimin, atëherë duhet t'ja kthej burrit dhuratën martesore, për çfarë do të flasim në takimet tjera të urat, kjo i thot po, po ja kthej dhuratën martesore. Atër thot kthej dhuratën martesore edhe i ndon pejgamberi alayhi salatu wasalam, mënyrë që me rujt gjendjen shpirtërore emocionale të kësaj femre.
Mirë po kjo nuk nënkupton që ndonjë urrejtja e qastit, ose ndonjë mësmarrëveshje e qastit, ose ndonjë inat i qastit, sepse nuk ka bashkëshort të cilët nuk kalojnë apo momente ku i dhërohen, mërziten, nervozohen, bojkotojnë njëri tjetrin. Mirë po këtu janë për një kohë caktuar dhe kalojnë. Sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam thot mos ta bojkotoj muslimani, muslimanin, domthonë burri gruan që janë musliman, më tepër se 30. Nëse e urrejnë një sjellje të saj, ose nëse i merrin natë për diçka, i ka plot sjellje tjera të cilat e bojnë mundi mirë dhe janë të pranushë vërte. E kështu që i natët e përkoshme ose i natët e qastit, nga të resat e qastit, o rejtjet e qastit të cilat të kalojnë, këto nuk janë arsye për më shkurësu, dhe onë saher të ndodhën nga të resë, saher të ndrojnë muhabet e jotë mira, saher të jamë rinati për kosesh, pas aja i nati kalën pas një dite, dy dite, mundo kjo shkanë. Mirë, po këto është për qëllim, kur nuk mundet me pranu totalisht. Burin, heç të vëtëm. Absolutisht, njëtën e ti nuk mundet, njëtën e saj nuk mundet me hynej. Pse është i papranur, do mund, emocionalisht është i papranush. Atë në këtë ras, po, ruhet ona emocionali. Mirë po, bashkëshortet të cilët hidhruhen, ndrojnë më abete, ju të mira. Mirë po, të nesëm e një kalan, ose më 2-3 dite ju kalan. Kjo nuk është arsye për më ushkurizu. Sepse jeta është e tillë. Duhet të mundohemi të kemi sa më pak nga të resa, dhe sa më shumë të ikim nga të resa. Mirë po, nëse ndodhin ato, janë nga të resa të qastis ose të momentit, ose për një kohë caktuar dhe kalojnë. Këto pra, ishin disa prej arsyeve më kryesore të cilat i lejojnë gruas të kërkoj shkurëzim prej burrit, sikur se i lejohet burrit që të ndaj gruan e ti. Normal, nëse dojnë këta me vazhdu, edhe për kundër këtyre arsyeve, mund me vazhdu. Do mund kanë shpërblem nëse e bojnë për hirtë Allahot. Mirë po, nëse e kërkojnë shkurëzimin, ose nëse burri e ndonë gruan për njërën për këtyre arsyeve, atëherë asë njëni nuk logaritet gjunaqar dhe nuk konsiderot që po e bojnë një vej për të ndaluar, ose një vej për të shëmtuar, por po e bojnë një vej për të cilën Allahu i lartësuar javë ka lejuar.